Paku më parë u zbulua lidhja e Teas dhe Beartit. Pasi fotot e tyre duke u puthur, bën gjërën e rjetit. Pasi e pranuan edhe vet publikisht, Teja dhe Beartit nuk i kursujen fotot dhe dedikime traumatike në rjetet sociale. Subscribe kanalin Shqipfy që të silet reate fundet nga show Bizje Vendor. Mirë po së fund me dy show që diçka ka ndodhur. Dy shepë përflitën për një ndarje të mundshme dhe shka kja mbërë postimet e tyre. Mirë po nuk dihet qëfa ka ndodhur, sepse një bashkë bisedim e ndjekësit ka bërë disa deklaratat e dyshimta. Bëje vetën të lumtur, shkroi Teja në një nga postimet e saj të dyshimta.